Cipria Nite, Cipria Kosova, Macedonia dhe Defesa Tivare. Papa Pali, Kaos, me 1605-1621, e kishte më për tashmën i pes në emër, me emër Pjetër Katiqi, nëse li i peshnore të prezent, dhe me 1624 do të mërët i pes në të njëjtën se li Pjetër Mazareku i prezent. Baba, Pjetër Mazareku, besu se këmë gjurë për të, për relacionet e ti që ka në bjerë të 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 madhe sërinke. Por vetëm për tre mund, sepse do të mërët atë që pesh i Tivare. Si pesh i prezent bëhat edhe një, e quin fra Gjonin, prej Pozhegjës së Bosnës, që me 1642 e mërohet i peshë. Por nuk kemi të dhënë se sa do të këtë qenë që vëruar i peshë, veçanë se supozohet të këtë qenë gjithashtu i vrarë nga Turqi. Me 1650, Papa Inocenti i Vjetë do të mëroj një peshë tjetër në prizet. E ku ishte Franco Milovici, dhe se në një vit në vonë me 1651, por në gata për urzimin e kokujve, e mërën Andrej Bogdani, arqipesht në Okrë. Mirë pas se shpejtë të mërë se linë arqipeshmore të Shkupit, Prizrenit, dhe sa Franco Milovici në ndosët dhe se linë e Okrë. Jurisdikcioni i Andrej Bogdani, në atë rjullë shtrimin e teritorin e Tivarit, në vizitë e sotëshëm, dhe në të gjitha regionet e Serbisë. Për interesant, se si Tivarja dhe sot e marrë titullin se është primat i Serbisë. Arqipeshti i Tivarit, për shemë që është, që ka qenë shumica, që ka qenë gjithmonë shqiptar, ka qenë primas e gjithë Serbisë. Isha ka qenë për qëtëni shumë nërë pamëse. Ka dëshirur që mërë të e kërën titull, por e titull e së në dhe sot. Pra, kisha, e Tivarë banë primatit bisërbim. Në këtë kohë, Selia i përshvi se prizenit shukët, ashtu që nuk kemi të të dhe artesaj, por me emrimin e Pjetër Bogdanit, si arqipesh të Shkupi, të shberë një bashkimi dy përshnive me një teritar kishtar. Deri në vitin 1914, i përshvija Skopienzis, nuk i njitët i përshvis katolikët dhe Europë. E njëri se vini në vitin 1969, riorganizohet në këto regione dhe dominohet Skopienzis Prizrenensis, që do të thotë Shkup Prizren, duke ushtrirë në Kosovë, Macedonijë dhe në Sanxhakun veriorë në Serbi, por në tjetër teritori Sanxhakut jugor, jipet, arqipezhvis se barit, akomanit të zikët. Do të thëmë, pas vitit 1993, ku e një mëzot një prejës, dhe së se ka që e ka njohë, si dhja shenjt politikisht dhe teritorin e Kosove e ka njohë gjysh në vitit 1993. Pra kompetencët i japin mësë një një prejës për tërë Kosove. Më ndejë duhet të ten pas nërdët 2000, në vitin 2000, se li e shajt zyrtarishtë, në kam, e mërën Kosovën administratur që të pritë të ngritë të nivet diocezan, ose në nivet të i përshvisot, ose të arqë i përshvisot. Por ende nuk ka alë dhirët e njohë kërë Kosovës si shtetë. Por du të darën Vatikanin si shtetë, edhe se li në shajt që i ka kompetencët në në teritorët e i përshvisot. Por, të ne shumë mos të rëndësishim se ne, e se mund të tukëm, jatëm të logarim vetëm atët e shenjë. Por nuk e asnë varësi kishtare për posë Vatikanit. Dhe në atë tim pra, kur flasmi të sedime shenjë dhe të tëmë, Kosovë është qysh në bitë një 1993, praktikisht e ka një tërë për rase, sepse e në aktet diplomatikë, si shtetë, si shdo shtetë të dur edhe të një. A dhe se fundi, koha, nështë në kërëm të pruët dhe kreba, vëse fundi, që dëshërë shumë të teksoj, mund të duhet se kisha katolike të shqiptare në Kosovë e tishte vazhdimësin e saj historike. Edhe për fundër, calder prereve të shkurtëra apo të gjapën e bazën e shqikur të kryshtenim, dhe jo
në mësot, se pranija qytetarëve në Kosovë ka qenë gjithmonë e pranishme, dërsa kisha ortodokse, sërbe, dhunqe, vendoset apo zhvendoset nga Serbia në Kosovë. Pikrisht, siç goliten më vonë edhe turqit në xhamin e tyre së bashku me sërbet. Rënuan e përvecuan kisha tona shekullore shqiptare. Njerëzimi, e ku përfundoi, sikur të ishte më i urtë dhe më i mençur, historia jonë nuk do të kishte qenë kroni e zez dhe gjatë e krimeve. Nga jem sohët për të ardhur, por pak madhe, duhet e finisht tempore mutatu et nos in ibis, koka ryshoj e me to edhe me. Njohja, apo rinjohja e vetë vetës në mjeqarin e ri, mendoj se do të ishte e ardhja e shqiptarëve. Pa, për dere që patët të durim të dëgjoni, edhe në kontet e juve, ju përshëndes. Faleminderit. Faleminderit, domnul Jean, tash është koha e pyetje të zgjidhjeve, se kemi do një pyetje, ju lutem, domnul Jean, do të ketë punë if you have any question, Roshan's we will have 15 to 20 minutes and we will be happy. Sporja e përshëndes zotriju dhe falenderoj shumë për një prezentim kështu kashtë thurët edhe detaj, po edhe ashtë që të përfshirës kështu nga periculla historike. Pra ndaj, është pa mundur që ta kemë vesh një pyetje kështu, se si është... S'kemë shumë po, po, që është jajë. Mund dhe të beja 2-3 pyetje të shkurtra, për cilat nuk jam aq i qartë. Thuhet, për shembull, se krishterimi tek shqiptarët ka filluar të përhapet në shekullin e parë, ndërkohë që ne e dim se krishterimi në perëndërim në Moke ka qenë i ndaluar deri në vitin 313. Dhe ai që e ka legalizuar, e ka lejuar të thotë krishterimin, është perandori Romak Konstantin. Ilir Romak. Ilir. Ishte Ilir, sepse ishte në kote ka thotë Romak. A ishte pushtek, me falë që për të pyetje. Ai ka qenë për mbi Romaka që ka sënduar, po ai ishte gjaku Ilir. Po nëse jek mi dorë për Konstantinit, dhe më dhamë tekst identitetit tamë. Zotnia, nuk mund të jek për është një histori. Jo se duhet jetë Ilir. Po, edhe, po, edhe, po, edhe, po, edhe, në më një gjithë, e se për Konstantinin në makë, ka përshirë. Po, një kësirë do të të ka qenë, kështu, se të tamë që ljoti me imam të ndajte krishterve, se i ka përndjek dhe i natur, dikur e ka prej, për thonë pari, përse kjo sot për zotë, ke fundit lumë tje ndaj tjesë u krishtit të zotit, është ma lehtë me imam në kontrol, që sot vazhdimi është me i gëshdëm në përshkigla e në përshkigla. Tjetra, është të islamizimi i shqiptarëve. Sonë e kam lecu dhe të shumë libra rrët kësoj qështi. Ma një hori ndërta është Sir Thomas Arnold dhe Sveta Islam in the World. është një libra dhe të shumë i respektus shumë. Dhe mund ka interesu ajo pjesë të shqiptarëve. Dhe aty kom vrejt që islamizmi nuk është për hapë ashtu me dhunë që është pretendojnë shumica. Për me besu pak ati, vazohesha me ato që si për trajtën për hapjen e islamizmit në përvendet tjera. Dhe vijan për fundim, qëfar e nëti ka pas këndër shqiptarëve me shkru që shqiptarëve pas kanë pranu me vetë dëshkirë islamizmi.
Çka është interesant, se po themi robrilla shekullore turke 600 vjeçare. Kur kanë ardhur turqit, shqiptarët ju kanë 100% të okupuar në sundimin e perandorisë sarde. Car Dushanit, do thot, nuk është dëgju fare e emri shqiptare. Qa ka bo Turqia, do thot, ka dosht me nëzirë një entitet veçan, shqiptarët me distancu disi prej grekve edhe prej sarve, si nuk në rëzik, asimilimi, s'kan pas asë gjuha së kërë gjohë. Gjuha i tërfare ka qenë grekta, Skenderbeve ka vullin e ti, në Danimarë që mbohet, gjuhën grekta. Dhe kjo shihet, do thot, si tendencë e Turqisë për me bo një loj përqarje, do të mos më nëmë shqiptarët me vasibilu greke në carë, po më i mojtë se më zërë njësë. Zërë një kështë kohë shpytje, në njësë më në përë shpytje, në njësë më në përë shpytje. Po, do të të kjo është pytja, a është që, do të të fakt që shqiptarët e kanë pranu kështë islamizmi, shkohë që kanë doshtë me rujtë gjumë, që atjo prejtë esenca. Faktikisht e kanë. Në pytja e fundit është... Përgjitë. Po, vetëm pytja e fundit, kur ka orë për Andorija Osmane, si shko e cekni edhe ju, gjullëzimi maj mali krishtërimit ka ndonë gjatë asë i kove. Si dhe në kove? Për Andorija Osmane. Se po i përmendit në vitin 1600, 650 që jenë të mërru, disa arqipesh, pa, prata, e këtu. Okej, në të sajnë në rejtë të pyte, të shafë edhe nuk në bërë faskanë, sepse se kërpi ka shumë ende që me ndonë, pa të një shka dhe vjesë në profesorë të universitetit, që të shirojnë pare vjeshtë të shpjegonin, se së kur gjatë kohë, se ka ndesë e mape, që është përhapur, në ka informu krishtërimin, ashtë edhe edhe gjatë për në rejtë Osmanë, për në kanë kanë prapur të që. Janë një paralizëm, mund tjetë absolutisht një, se të dhere në vitin 313 e qivë vota pa diskutim, që të shmojnë nga katakombe të Romës, që e kje rrëtë 20 km në tokë, me do 5-10 milion që janë në tokë që i kanë përse këtu, dhe gjakë ka shperatë Prishtinë dhe tre shekullit e falë. Dërsa, me kohën e prandërisë o mate, me gjakë e kanë mëjtë dërshë. Ajo është e pakon të stushme, dhe këto kje i ki e këtë relacionet që kemë qëtë këmë vivët, dhe sa ju nuk e lezoni edhe këtë studijet, atë është besoj, atë do të diskutojnë. Por kisha katolike, unë të mëllet e të, kur dijet me datë, është një listë për 150-200 kuvendë, ka rënua këtë kishës, bote shqiptarë ka rënua i të shqipë. Atër si mund të rënim të panohet me dëshqipë, më që ka qenë këtë skizofrenik, ka qenë degeneru, e se kanë panu islamizit me dëshqipë, zoni kulturë, absolute. Pra, ajo që është me rëndësi, të në Prishtinë, Gjamia Kufale, të është të Beran, të është të kishe, që është të qëtë të shkëm është akademia, të Gjamia Kufale, të të Beran, Gjamia Mare, të gjëri me dhe, a i dhe, atër së është të kishe e bërë.